Disa kohë më parë, këngëtarja Jessica Polo humbi nënën e saj pas luftës dy vjeçare me kancerin. Jessica vendosi të rrëfehej për herë të parë në një intervistë në Pop Culture. Ajo foli për vështirësitë, dhimbjen dhe dha një mesazh të fortë për njerëzit që kanë përjetuar të njëjtën gjë me të. Mund të them që marrëdhënia jonë ka qenë marrëdhënia që do kishte ëndër çdo nën e bi. Ajo ka qenë shoqja ime, edhe vazhdon të jetë, domethënë më ndjek në çdo hap dhe un jam shumë e qetë sepse e di që edhe kur i ka pushuar shpirti, ka qenë shumë e qetë. Që gjithë asaj periudhe unë i flisja dhe diskutonim bashkë dhe thosha që çdo gjë do shkoj mirë dhe të mos shqetësohet, sepse gjithmonë pengu i çdo prindi është se si do vazhdoj jeta e fëmijës tij që ka rritur. Ka pas momente shumë të bukura, po thuaj se çdo gjë unë ne shkonim kudo bashkë, në për koncerte, në për live. Dhe më thënë, edhe tani po mendohesha këtë verë, nëse ne do bëni muzikë dhe do dalim të këndojmë live, u mërzita sepse e di që nuk do e kem, e kam pasur gjithmonë shoqëruese me veten, nuk kam munguar po thuaj se në asnjë live timin, por që unë do e kem prapë me vete. Jam e sigurt për këtë. Sado që sigurisht të dhem shumë, sepse e di që nuk do e përjetoj gjithë këto gëzime që mund të ketë njëri unë jetë, por që unë mundohem që t'jem sa më pozitive. Gjithashtu Jessica ka treguar se i ka shkruar një këngë dedikuese nënës së saj, por nuk është ende gati që ta këndoj atë, duke lënë të kuptohet se ka nevojë për më tepër kohë. Po bëj një këngë për mamin. Ishte shumë spontane, nuk e mendova në asnjë moment që do gjeja forcën të bëj diçka tillë, se realisht është shumë e rëndë. Dhe domethënë e kam lënë këngën pezull sepse kam shkruar tekstin bashkë me Aleksin dhe nuk e këndoj dot. Domethënë e kam shumë të vështirë që ta regjistroj. Kënga është shumë e bukur, shumë minimaliste, shumë fine, domethënë nuk kam dashur që nxjerr asnjë notë për pompoziteti apo t'jem, domethënë të nxjerr ato cilësitë mia vokale që mi kanë përfolur gjatë gjithë jetës time dhe karrierës. Kam dashur të bëj një gjë shumë fine.